Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Këto janë arsyet pse zgjoheni me hund të blokuara edhe kur nuk jeni të sëmur. Hundët e blokuara janë shumë të bezdishme, sidomos në mëngjes, kur sa po jeni zgjuar nga gjumi, Shpesh pas këti problemi fshijet një ftohje ose një infekcion tjetër viral që zakonisht lehtësohet vetë brënda një jave. E me gjitha të, egzistojnë shumë shkacet të tjera të cilat ngarkojnë dhe iritojnë indë të uaja të mundës me të cilat do t'ju njohim në vazhdim. Keni një infekcion të sinuseve. Këto infekcione të cilat shpesh zhvillohen nga njëftohje e zakonshme ose allergia, ndodhin kur bakteret, viruset ose kërpudhat, i rritojnë sinuset duke i bërë ato të fryhen dhe blokohen. Shumica e infekcioneve të sinusit pastrohen vetë brënda 7 dhe në 10 dit, ndërko ju mund të gjeni lehtësim duke provuar të shpëlani hundët me uj dhe krip. Mund të jetë allergija Nuk është sekret që allergentet e stines nga poleni mund t'ju shkaktojnë bëkim të hundëve. Gjithashtu nëse dhoma juaj e gjumit është shtëpia e irrituesve, ju mund të vuani nga pasojat. Nëse e dini se problemi janë allergentet, merë një parasysht të minimizoni ekspozimin ndaj tyre. Ajri i thatë, këto kushte brënda shtëpistuaj gjatë dimrit, të njashme me shkretë të tjërën mund të shkaktojnë në blokim të hundëve dhe në këto kushte trupa tanë. Rrisim prodhimin e mukusit për të kompensuar ajrin e thatë që hënë në mushkrit tona. Kjo mukoz mund të shkaktoj blokim të hundëve. Të pini duhan Tymi është i ritu e si cili mund të shkaktoj inflamacion kronik të rrugëve të fërmëmarjes dhe të ull aftësin e hundës për të pastruar mukozën. Lënja e duhanit do të zgjith problemin dhe më e rëndësishmja do të zvogëlloj rezikun për probleme serioze si së mundja e zemrës, kanceri i mushkrive dhe së mundjet e mushkrive. Mund të jetë refluksi i acidit, edhe pse maksimizimi sak nuk dihet, besohet se lëngjet e stomakut, kur janë të pranishme në fyt, shkaktojnë bëkim Të hundëve Kolë të thatë ose gërvishtje të fytit Shmangë një ushqimet Që nëzisin e refluksin dhe shmangë një konsumin e të paktën tre orë para gjumit Flini në shpin Kur shtriheni në shpin kam më shumë gjak që rrit në kokën dhe hundën të uaj Kjo bën që hundë të mbushen me më shumë gjak se zakonisht dhe kjo mund të qoj në blokimin e hundove me sekrecione për të reduktuar rrjedhen e te për të gjakut në kokë dhe në hund për pishoni të ndryshoni pozicionin. Keni një septum të devijuar. Devimi e septumit ndodh kur kërci që ndan dy vrimat e hundës shtyhet në një rënan ose në tjetërën, por përveç se mund të shkaktoj mbi bingarkes të fityrës vështirësi në frimëmarje, në disa raste mund të shkaktoj dhimbje, kokët e shpeshta, dhimbje të fityrës vështirësi në frimëmarje, gjakderdje nga hundët ose gërritje. Pas një gripit të zgjatur, ose që ka vazhduar gati gjdo muaj. Sidomos në stinën e eftot të dimrit, hundët janë ato të cilat lëndohen më së shumti, por gjithmon ka një zgjidje dhe bimore përveq i lacheve. Hidin një, një sy këtyre recetave. Gjingeri Këto zgjidje të gjitha naturore sigurojnë lehtësim nga presioni dhe dhimbja e hundove kur janë të zënë, ose kur keni kaluar një rruf të gjatë. Vendos një cop gjenë gjefil në një tigan me dy gota uj dhe lëreni që të vloj. Pas 20 minuta shtith një avullin e saj ose të bëni kompresa me këtë uj. Masajë i fityrës, kjo është mënyra për të lehtësuar blokimin e hundëve. Mund të tingëlloje pas da kontë, por duke përdorur gishta të indeksit. Shtyp një fort në pjesën e jashtë me të hundës të uaj dhe mbajeni për 20 sekonda. Lërini dhe përsëriteni 3 ose 4 herë. Përdorimi i uthullës të mollës. Ky i laq është për të gjithë shtëpin i cili përmban kalium dhe acit acetik në të parandalonë rritin e baktereve. Miksoni një lukë qaj, u thonë modhe në një gotë me ujë dhe pjeni për të ndihmuar në shblokimin e hundës, që të hidratuar. Pyrja e shumë lëngjeve dhe hidratimi lehtëson hundën e blokuar duke e bërë më të lehtë sinuset e ngopura që të kullojnë dhe të lehtësojnë presionin nga një hundë e zënë. Lëngje e ngrohtan të ndihmojnë për të hapë për sinuset e mbi nga Kështu që pinje, qaj të ngrot, ose edhe uj, ju bën shumë mirë. Dihet fare mirë se gjyshe tona gjithë shka kanë shëruar me mjekësim populore dhe për që i kishin në shtëpi. Kjo ka ndodhur edhe me hundën e blokuar. Krejt që fari nevojitet për ilaci natural kundër blokimit të hundës është soda e bukës ju nevojitet një e në në të cilën do të hitni ujnë dhe do të afloni. Kur të ketë vluar ujnë e enë, e hishni nga plaka e zjarit. I ashtoni një qesa me sot buke, vendosë një fityrën sti për avullit dhe i thith një atë avull. Bëjni këtë të triherë në ditë për së paku, 5 ditë reshtë. Ujë kripur me pika, Ju mund të pastroni hundët e blokuara me uj të kripur, duke përzdir një filxhan me uj të distiluar të ngrohtë, me një të dytën luk çaj krip e jo dizuar dhe një të dytën luk çaj sot buke në një kavanoz qelçi. Përzjeni mirë deri sa soda dhe kripa të jenë tretur. Për të përdorur, shtrihuni mbi kurrizin tuaj dhe vendosni majën e një pikatore je vetëm në brendësi të hundës. Përdorni një dhe në 3 pika në hundë dhe qëndroni në të njëtim pozicion për 5 dhe në 10 minuta për të lejuar që zgjidhja të rjetë në pasajët e hundës. Pris disa minuta dhe pastaj fryni hundën. Eliksiri kripës me limon Një pje elektrolitesh në shtëpi do të ndihmoj, në rimbushin e mineraleve si natrium, klorid, kalium dhe magnez, që trupat tanë kanë humbur ndërsa janë të sëmur, kriprat e detit janë të pasura me minerale, ndërsa limoni përmban elektrolitet të cilat, ndihmojnë ruajtën e sistemit imunitar dhe lehtësimin e simptomave tëftohjes dhe gripit. Kombinoni 4 gota uj të filtruar me një të katërtën, filxan lëng limoni të shtrydhur mirë dhe një të katërtën luk qaj, kripe jo dizuar. Miksoni gjithë shka së bashku, diri sa kripa të jetë tretur plotësisht, pjeni gjatë gjitë ditës për të qëndruar të hidratuar. Mirë po parës të të provoni këto receta, Të mjekësis alternative, ne ju sugërojmë të këshqiloni më parë me mjekun tuaj. Nëse do një të dëgjoni, video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko, subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato, falemin derit që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit!